Atëherë, përshëndetje dhe njëherë, të nderuar përfaqësues të institucioneve, shoqërisë civile dhe media prezente, në emër të Institutit Demokracisë për Zhvillim, ju falenderoj për pjesëmarrjen tuaj në këtë event organizuar në kusht të pandemisë me distancë dhe me aspekte tjera parandaluese. Ne si Difordi, siç e dini edhe ju, që nga viti 2013 jemi marrë me përkushtim për bashkëpunimin sa më të ngushtë të institucioneve që ndërlidhen në proceset zgjedhore. Në vitin 2016 e kemi nënshkruar memorandumin e parë mes institucioneve, ndërsa tani e kemi edhe një institucion tjetër të shtuar në këtë memorandum. Qëllimi i memorandumit të bashkëpunimit është ngritja e nivelit të bashkëpunimit dhe koordinimit të vazhdueshëm të institucioneve të cilat ndërlidhen në procesin zgjedhor, të cilat nuk do të fund pa i përmend. Janë Komisioni Qendror Zgjedhor, Policia e Kosovës, Prokurori i Shtetit, Paneli Zgjedhor për Ankesat dhe Parashtresa, Këshilli Gjyqësor i Kosovës, si dhe Komisioni i Pavarur i Mediave. Fal bashkëpunimit që kemi që disa vite mes institucioneve, kemi arritur të kalojmë një fazë tjetër bashkëpunimin, ku gjatë proceseve zgjedhore kemi koordinim mjaft të mirë krasi me vitet paraprake. Andaj, me lejoni të falemderoj të gjitha institucionet veç e veç për gatishmërinë e tyre dhe bashkëpunimin e vazhdueshëm gjatë gjithë këtyre viteve. Gjithashtu, në këtë konferencë të sotshme, ne do të lansojmë edhe punimin mbi drejtsinë zgjedhore, i cili është edicioni i dytë i lansuar krasi me atë vitit 2014. I gjithë e kjo organizimi sotëm, të cilën e kemi bënë në kohë mjaftë shkurt, falë për kraje suaj, gjithashtu kemi marur mbështetjen edhe USAID-it, IFES-it dhe CEPS-it, të cilët me vite të tëra janë duke na përkrahur për proceset zgjedhore. Nuk do të dalë gjithë jam më shumë fjallën, pasi që kam kolegun Alenin, i cili do të bëjë prezentimin e të gjeturave të punimit, si të pasaj do të kalojmë tek ceremonia në shkrimit të memorandumit. Alen, falinderit. Përshëndetje dhe mirë se keni ardhë. Spori ju falenderoj për gatishmërinë për me qenë pjesë e këtij nënshkrimi të memorandumit, po ashtu duke ju falenderuar se cilit prej jush e sidomos krerëve të institucioneve, po ashtu edhe për përfaqësuesve të institucioneve që jeni prezent, pasi që një kohë të gjatë tashmë kemi pasur disa angazhime të ndryshme bashkarisht, për të cilat tashmë erdhi kjo dita, ta quajmë ashtu dita finale, për të cilën sot tashmë do ta nënshkruajmë memorandumin e bashkëpunimit mes 6 institucionet. Sot së bashku para jush do ta lansojmë edhe punimin i cili është bërë në vitin 2019, ka përfunduar do të thotë edhe hulumtimi me të cilin edhe kemi pasur një bashkëpunim po ashtu shumë të mirë me institucionet që jeni tashmë prezente këtu. Gjatë rrugëtimit, ne i kemi pasur, të cilat deri tash që jemi marrë, e kemi pasur 2 edicionet të ndryshme të drejtësisë në zgjedhje. Ashtu si që cik edhe drejtoria ekzekutive e Institutit Demokraci për Zhvillim, vendosja e drejtësisë në zgjedhje punimi i parë, ka qeni lansuar në vitin 2014 dhe është publikuar në vitin 2015. Do të thotë të gjeturat e këti punimi kanë qenë të marra që nga vitet 2009 dhe deri në vitin 2014. Sot jemi këtu për t'i prezentuar disa të gjetura, por jo të gjitha, pasi që nuk dëshirojmë edhe t'ju marrim kohë edhe më shumë, pasi fokusin kryesor dëshirojmë të mbajmë të nërshkrimi memorandumit të bashkëpunimit mes institucioneve përkatëse. Ndërsa edicionin e dytë e kemi të paraparë ti prezentojmë këtë të gjeturat të cilat janë që nga vitit 2017 deri në vitin 2019. Prej disa pjesëve shumë të rëndësishme të këtij punimi janë nxjerrë disa prej grafikoneve të cilat mendojmë se janë shumë në dobi të publikut të gjerë, në përgjithsi duke pas parasysh që këto të gjetura janë prezentuar para jush edhe në punëtorinë e fundit që është mbajtur së bashku me institucionet përkatëse. Do të thotë, grafikoni i parë na paraqet numrin e ankesave dhe apeleve në zgjedhje prej vitit 2009 dhe deri në vitin 2019. Ky numër është realisht dukshëm më i lartë në zgjedhjet lokale se sa në zgjedhjet parlamentare. Siç mund ta shihni, ngritjet kryesore, ngritjet më të larta në këtë grafikon i kemi gjatë zgjedhjeve lokale. Edhe kjo është për shkak se në çdo komunë kemi
gorë në vetë dhe kjo e bën edhe më shumë që të kemi numër të ankesave dhe apeleve në zgjedhje. Te grafikoni tjetër i paraqitur, të cilit do tashin edhe në punimet tuaja, të cilat i keni në dokumentet bashkëngjitur që i keni marrë, janë edhe gjobat e PZAP-s si pas subjekteve politike. Këtu i shohim disa subjekte politike të rënditura, të cilat kanë marrur gjoba nga paneli zgjedhor për ankesa dhe parashtresa. Si pas këti grafikoni dhe hulumtimeve që janë bërë direkt me institucionet për kocë, ne e shohim që Partia Demokratike e Kosovës deri më tani prin me mësë shumë të gjoba nga paneli zgjedhor për ankesa dhe parashtresa. Po ashtu, Partia Demokratike e Kosovës vetëm në vitin 2017 ka shënuar një rënje, ndërsa ngritjen më të madhe në vitin 2017 e ka shënuar Lidhja Demokratike e Kosovës, e cila ka marrë një gjobë prej 78.550 euro. Nga grafikoni i ardhshëm janë të paraqitura disa parti politike, po ashtu kemi pasur edhe kandidat, po edhe nga shoqëria civile, për paraqitjen se kush është ankuar më shumë. Nga kjo na del të shohim se dy partit Lëvizja Vetëvendosje dhe Partia Demokratike e Kosovës prin në numrin e ankesave të cilat janë bërë gjatë që nga vitet 2009 deri në vitin 2017, ndërsa nga shoqëria civile e një status quo të cilën e mban gjatë tër këtyre viteve është Balkan Investigation Group, i cili është birni, dhe të thëtë i cila gjatë tërë kohës ka pasur edhe ankesa në gjatë për procesin zgjedhor. Te pjesa tjetër e prezantimit është pjesa ku paraqitet numri lëndëve dhe personave të involvuar në gjykata për vepra penale kundër drejtave të votimit. Si që shihni edhe në grafikonin e paraqitur para jush, që nga viti 2014 deri në qershor të vitit 2019, numri i lëndëve dhe personave të involvuar në gjykata për vepra penale ka shënuar një rënje të madhe. Unë besoj dhe shpresoj po ashtu që ky bashkëpunim i cili po ndodh mes institucioneve përkatëse të jetë kryesori në ulljen e këtyre numrit të veprave penale, pasi një bashkëpunim i cili po ndodh me gjasë dhe kapru që të kemi edhe më pak lënd, po ashtu edhe të kemi më pak vepra penale si ndaj personave, e po ashtu edhe më pak lënd të kemi. Slajdi tjetër i paraqet edhe disa prej masave ndëshkimore që janë bërë nga Komisioni i Pavarur i Medias. Te paraqitja e kësaj i shohim mënyrën se si janë materializuar këto dënime nga Komisioni i Pavarur i Medjave, e i cili kryesisht ka pasur gjoba të ndryshme. Gjoba më e lartë ka shkuar deri në 5.000 euro, ndërsa fillestare kanë qenë si sëpari, kanë qenë si vërejtje. Për pos këtyre medjave të cilat janë të dënuara, kemi edhe media më të vogla, të cilat janë dënuar nga 1.000 deri në 2.000 euro, po që nuk janë të paraqitura në këtë grafikon. Si përmbyllje e gjithë kësaj, si konkluzione dhe rekomandime që dalin nga ky punim në përgjithësi, është se ashtu si që ce ka edhe në fjallën hyrë se timën, më 13 deri në 15 vjetor, është mbajtur një punëtërim bëjt drejtësin zgjedhore nga Instituti Demokraci për Zhvillim me trupat menaxhuese zgjedhore ku janë paraqitur të gjitha këto të dhëna dhe kemi diskutuar se cilat janë mundësit edhe rekomandimet apo konkluzionet që mund të nxjerrim nga kjo së bashku të gjitha institucionet, po ashtu edhe mendimin e Institutit Demokraci për Zhvillim. Nga tri rekomandimet kryesore të dalën nga kjo punëtëri janë si në vijim. Do të thotë, tëftohet Komisioni i Pavarur i Medjave, të bashkohet të gjitha institucioneve si palë në nënshkruese, me qëllim që të adresohen sa më shumë çështjet e lajmeve të rreme dhe cilësi të raportimit të medjave mbi zgjedhjet. Ndërsa, pika tjetër ka qenë të mbahen trajnimet të përbashkëta për policinë, prokurorët dhe gjyqtarët,
në aspektin e zgjedhjeve, që dhe të thotë të përcilën po ashtu edhe financimet e kampanjës, se procedurave për ditën e zgjedhjeve dhe mbledhjes e rezultateve. Ndërsa pika tjetër që ka qenë shumë e rëndësishme dhe që është cep në punëtorinë e mbajtur, është edhe përgatitja e kalendarit të përbashkët të veprimeve mes institucioneve, e cila do të parafronte edhe më shumë institucionet përkatëse, që do të kishin një kalendar të përbashkët para zgjedhjeve, gjatë dhe pas zgjedhjeve për të performuar sa më mirë të gjithë së bashku. Për më shumë, ju lutem e gjeni edhe në punimin të cilin e keni bashkë ngjitur me dokumentet që i keni marrë në gjatë hyrjes në sallë. Ju falenderoj shumë dhe ju uroj suksese gjatë vazhdimit të nënshkrimit memorandumit bashkëpunimit, për më shumë e vazhdon Blerina. Falenderit shumë. Faleminderit shumë Alan për prezantimin. Atëherë pas prezantimit të punimit drejtësia nxjedhje, do të kthejmë vëmendjen tek rëndësia e nënshkrimit të memorandumit të bashkëpunimit për procesin zgjedhor. Objektivat e këtij memorandumi janë të parandaloj shkeljet e ligjeve dhe rregullave zgjedhore, si dhe hetimin, ndjekjen dhe gjykimin e personave që kryejnë vepra penale kundër të drejtave të votimit, si dhe të koordinojë veprimet ndërinstitucionale për të zgjidhur rastet e lidhura me zgjedhje në mënyrë efektive dhe transparente. Në të kaluarën, praktike institutit D4D ka qenë që në shkrimet e memorandumeve të bëhen të gjithë së bashku për një herë me gjitha institucionet, por për shkak të pandemisë, në shkrimin e memorandumit do ta bëjmë një nga një. Para në shkrimit të memorandumit, ftoj me radhë institucionet për një fjalë rasti në lidhje me rëndësinë e memorandumit, si dhe për të vazhduar me procedurën e nënshkrimit. Së pari, ftoj zonjën Valdete Daka nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve. Përshëndetje të gjithëve, falenderoj së pari institutin, në fatë oje qenë demokraci për zhvillim, i përshëndes të gjithë të pranishmit, krerët e institucioneve të cilët janë të pranishëm, përfaqësuesit oje qeve të medjave. Si që dini, vota është personale, e barabart, e lirë dhe e fshehtë. Kështu thuhet në Kushtetutën e Republikës së Kosovës, ku flitet për të drejtën zgjedhore dhe të pjesëmarrjes. Ky duket si një përkufizim i shkurtër dhe i thjeshtë, por që kjo të arrihet na duhet një angazhim i përhershëm. Gjithashtu që kjo e drejtë të ushtrohet, duhet një sistem zgjedhor përmes së cilit garantohet fshehtësia, liria dhe barazia e votës. Unë jam nderuar që sot në emër të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve do të nënshkruaj këtë memorandum të bashkëpunimit. Të flasim të gjithë një zëri me qëllim për të shërbyer respektimit, mbrojtjes dhe promovimit të drejtave dhe lirive themelore të qytetarve, besoj se i ndihmon rritjes së besueshmërisë pikërisht të qytetarve në proceset zgjedhore. Prandaj, edhe kjo marrëveshje sotme është tregues i qartë i vullnetit të përbashkët të gjitha institucioneve për të bashkëpunuar me qëllimet që proceset zgjedhore të zhvillohen në përputhje me ligjin, por edhe të reagojmë kur cënohet integriteti i tyre dhe e drejta e votës. Sipas Kushtetutës, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ka barën kryesore për organizimin e proceseve zgjedhore në Republikën e Kosovës, por jemi të vetëdijshëm se bashkëpunimi ndërinstitucional është i domosdoshëm për t'i shërbyer zgjedhjeve të lira dhe demokratike. E vlerësoj të një rëndësie të veçantë këtë memorandum, pas jam shumë e bindur se bashkëpunimi i mirë ndërinstitucional ka dhënë rezultatet në proceset e kaluara zgjedhore. Më gëzon fakti se Kosova si shtet i ri ka arritur të organizojë zgjedhje të lira, demokratike dhe në pajtim me standardet ndërkombëtare. Në emër të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, zotohem se do të përmbushim detyrimet tona që dalin nga ky memorandum bashkëpunimi në funksion të arritjes së objektivave të përbashkëta, të cilat kanë për qëllim të sigurojnë proceset e ardhshme zgjedhore. Njëkohësisht i uroj mirëseardhje Komisionit të Pavarur të Medjave në grupin ton dhe besoj që të gjithë së bashku do të jemi me një qëllim, e ajo është organizimi i zgjedhjeve të lira, fair dhe demokratike. Gjithashtu e falenderoj edhe
demokracin për zhvillim që na ka mundësuar që sot të jemi të gjithë së bashku. Faleminderit. Faleminderit shumë zonja Doka për një fjalë rasti, si dhe në nënshkrimin e memorandumit, ftojmë në vazhdim zotrin Skënder Çoçaj nga Këshilli Gjyqësor i Kosovës. Faleminderit shumë. Të nderuar kryet e institucioneve, shoqëri civile, media dhe ju pranishëm tjerë. Më lejoni që në emrin tim personal dhe në emrin Këshillit Gjyqësor t'ju përshëndes dhe t'ju përgëzoj për organizimin e këtij takimi me qëllim të nënshkrimit të memorandumit të bashkëpunimit në mes të institucioneve që merren me mbrojtjen e zgjedhjeve. Këshilli Gjyqësor gjithnjë është angazhuar të sigurojë dhe krijojë kushte për zhvillimin e një drejtësie efektive, duke përfshirë edhe obligimet që dalin nga ky proces mbështetur në këtë memorandum të mirëkuptimit e krejt me qëllim që proceset zgjedhore të kenë zhvillime normale, të jenë transparente, të besueshme dhe demokratike. Këshilli Gjyqësor mbetet i përkushtuar që të mbrojë të drejtat dhe liritë themelore të qytetarëve që garantohen me kushtetutë. Në këtë drejtim shprehim gatishmërinë tonë që të ngrisim nivelin e bashkëpunimit dhe koordinimit të vazhdueshëm ndërinstitucional për parandalimin e shkeleve ligjore, pra hetimin, ndjekjen dhe gjykimin efikas të rasteve që kanë të bëjnë me zgjedhjet. Në këtë drejtim Këshilli Gjyqësor merr përsipër dhe zotohet që këto raste do të trajtohen me prioritet dhe do të qikohen pavonesë, edhe po e poashtu edhe ekzekutimin efikas të gjitha vendimeve që ndërlidhen me rastet e zgjedhjeve. Andaj në fund, si Këshilli Gjyqësor, jemi të gatshëm të japim kontributin tonë në çdo proces zgjedhor që do të mbahet në të ardhmen, sa herë që kërkohet nga ne, duke zbatuar legjislacionin në fuqi, si dhe memorandumin e bashkëpunimit të cilin po e nënshkruajmë sa. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë zotri Çoçaj. Tani ftoj zonjën Laura Pula nga prokurori i shtetit. Përshëndetje gjithëve, organizatori, difordi, institucioneve, përfaqësuesve të institucioneve, medjave dhe të gjithë pjesëmarrësve në këtë takim të nënshkrimit të memorandumit të radhës, i cili me lejani që përkujtoj se memorandumi i parë i cili është nënshkruar ndërmjet institucioneve relevante ka qenë në vitin 2013 dhe këtë u konë mirë se ka qenë për herë të parë me iniciativën e prokurorit të shtetit i cili pa me dyshje që ka dhënë rezultatet të prekshme. Është mirë që këtë vit në vitin 2020 mas 7 viteve të përpilimit të këtij memorandumi roli prokurorit të shtetit ka qenë i domosdoshëm dhe ka dhënë rezultate siç e thash të pamungueshme, nga se shifet se bashkëpunimi ndërinstitucional ka dhënë rezultatet të cilat po thuaj se tani në vitin 2027 vite pas në nënshkrimit të memorandumit të parë na është bashkangjitur edhe Komisioni i Pavarur i Medjave, i cili domosdo që konsiderojmë që do të luajë rolin e tij të rëndësishëm në këtë memorandum dhe në këtë bashkëpunim ndërinstitucional me qëllimin e vetëm që të adresimin e çështjeve për lajme të rreme, kryesisht të cilat shpesh na kanë ndikuar dhe na kanë prishur dhe procesin zgjedhor. Ne mbesim me shpresë që në një të ardhme të afërt me ndryshimin apo plotësimin e ligjit, Komisioni i Pavarur Media do të ketë kompetenca më të zgjeruara që të mbikëqyrë edhe portalet nga se jemi të dëshmitarë të rastit që kanë ndikuar pothuajse në raportimin e drejtë dhe efikas të lajmeve apo ecurive të cilat kanë ndodhur në gjatë procesit zgjedhor. Ne si prokuror të shtetit, qëllimi jon ka qenë mbrojtja e votës së qytetarëve dhe me lejoni që sërish në emën të kryeprokurorit të shtetit zoti Aleksandër Lumezi, i cili shumë ka patur dëshirë sot të jetë dhe të nënshkruaj këtë memorandum pas 7 viteve sërish, nuk ka mund për shkak të agjendës që ka të ngjeshur,
Po, me që në thunë, jëmë koordinatorë, më ka dhënë mu këtë autorizim. Prandaj, një bashkëpunim i tillë, konsideroj edhe me pjesëmarrjen e Komisionit të Bavarur të Medjave, do ta na mëson edhe më mirë koordinimin që në zgjedhjet e ardhshme, kur do të qofshin ato, të jenë më demokratike, më transparente dhe pse jo të punojmë vetëm për popullin dhe ta informojmë në kohë të duhur me në kohë reale me të gjitha të cilat mund të ndodhen gjatë procesit zgjedhor. Edhe një herë faleminderit D4D, si cili duke patur parasysh vitin 2013 e ka pasur mandumin dhe e ka pasunu me futjen institucioneve të reja që ka bërë të mundur prapë të vazhdojmë një punë të përbashkët. Ju faleminderit. Faleminderit shumë zonja Pula, tani ftoj zotrin Rashid Cualaj nga Policia e Kosovës. Të nderuar krerët të institucioneve që merren me procesin zgjedhor, zonja Doka, zonja Pula, zonja Sulejmani, të nderuar zoti Qoqaj, zoti Latifi, të nderuar përfaqësues të Demokracisë për Zhvillim, të nderuara zota, zoti Allen, të nderuar media, po flasim sot për një aktivitet shumë të rëndësishëm që tregon zhvillimin e shoqërisë sonë dhe kjo është procesi zgjedhor. Nënshkrimi i memorandumit në mes të institucioneve është një rëndësi të veçantë për shkak se besoj që disa vite Kosova ka avancuar shumë kur kemi të bëjmë me zgjedhje, që nga fillimi i procesit, pa që nga shpallja e zgjedhjeve e deri te përfundimi i këtij procesi dhe besoj që merita më të madhe shkon popullit të Kosovës, po pa i përreshtuar edhe kontributin e institucioneve të ndryshme të vendit të cilat merren me procesin zgjedhor. Mendoj që bashkërisht mund të arrijmë më shumë në parandalimin e shkeljeve religjore, parandalimin e rregullave zgjedhore, pastaj të jemi më efikas në hetimin, në ndjekjen dhe gjykimin e personave apo grupeve okupacione politike apo grupeve të ndryshme se tentojnë që të njollosin procesin zgjedhor. Mendoj që ne si institucioni kemi një rol vendimtar, e po ashtu edhe mediat e nderuara, të cilat e ndihmojnë mjaft shumë procesin. Populli i Kosovës, sidomos në zgjedhjet e fundit, ka treguar që Kosova është me të vërtetë një vend demokratik dhe një vend në cilën çdo njeri voton i lirë në bazë të bindjeve të tij. Ne duhet të sigurohemi që ta shtrijmë këtë edhe me tutje, që të kemi një sistem më të avancuar, në mënyrë që si shoqëri të jemi aty ku dëshirojmë dhe kjo është familja e madhe evropiane edhe sa i përket procesit zgjedhor. Mendoj që ngritja e bashkëpunimit dhe koordinimit të aktiviteteve të institucionit është kruciale, mirë po ashtu edhe bashkëpunimi dhe pasqyrimi i punës këtyre institucioneve nëpërmjet medjave është një rëndësi të veçantë. Prandaj unë jam i lumtur që së bashku do të ndikojmë që të avancojmë më tutje e tërë procesin zgjedhor. Me dëshirë më të madhe të nënshkruaj këtë memorandum në emër të Policisë së Kosovës, me qenë se kemi një rol mjaft të madh në mbarvajtjen e zgjedhjeve, edhe pse kemi filluar disa analiza, të shqyqojmë se kemi nevojmë që se cilin vend votim të kemi atë shumë polecë. Ne mendojmë që shoqëria kosovare po avancon, dhe ne mendojmë që gradualisht duhet të analizojmë se cilin vend votim të bëjmë një vlerësim të mirë fillë të rëzikshmërisë dhe gada nga dalë të zvoglojmë numrin e policëve në përqendrat votimit. Kjo është vetëm se rezultat i mirësjelljes së votuesve të qytetarëve të Kosovës, nëse me të vërtetë janë duke dhënë një kontribut të hatashëm në mbarvajtjen e procesit zgjedhor. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë zotri Qualaj, tani me radhë ftoj zonjën Gyltene Sulejmani nga paneli zgjedhor për ankesa dhe parashtresa.
ne emën të panelit zgjedhor për ankesa dhe para shtresa dhe ne emën tim personal, e përshëndes mas pari organizator të këti takimit, si dhe gjithë pjesëmarrësit që jonë të pranishëm. Si kurse memorandumi i vitit 2012, edhe kjo memorandum e ka qëllimin kryesor të ngritjes së bashkëpunimit mes aktorëve të procesit zgjedhor me qëllim të parandalimit të kryerjes së shkeljeve gjatë procesit zgjedhor, si edhe me qëllim të parandalimit kryes veprave penale gjatë procesit zgjedhor, hetimit të tyne si edhe gjykimit e këtyne veprave që ka shumë rëndësi të madhe me qëllim që gjatë kryerjes këtyne veprimeve të bëhet ndalimi i shkeljeve që janë të përcaktuara me ligj, me akte tjera në ligjore, si edhe posaçërisht veprave që kanë të bëjnë me elementet veprës penale. Paneli zgjedhor për ankesa dhe para shtresa, si kurse memorandumin e partë bashkëpunimit, edhe me këtë memorandum ka arrit bashkë objektivat e veta, ka pas bashkëpunim të mirë me gjithë aktet e procesit zgjedhor, duke filluar me KQZ-n, me policinë e Kosovës, me mediat. Ky bashkëpunim ka ndikuar që të bëhet ngritja e më e madhe kapaciteteve edhe të ketë ndikim në zvoglimin e veprave penale. Shpresoj që edhe me këtë memorandum do të arrijë objektiva kryesore dhe do të ketë bashkëpunim. Ky bashkëpunim do të vazhdojë mes aktorëve të procesit zgjedhor. Fal bashkëpunimit të mirë që kemi pas me policinë, me media, kjo ka ndikuar më të madhe edhe në zvoglimin edhe vendisimin e vetë politikës edhe procesit zgjedhor edhe aktorëve tjerë që marrin pjesë në gjatë procesit zgjedhor që ka qenë ndikimi i tyre i madh në procesin zgjedhor dhe në përfundimin e procesit ankesave dhe parashtresave. Më vjen mirë që në këtë memorandum si pal do të jetë edhe përfaqësues të mediave. Ky bashkëpunim ka ekzistuar edhe më parë. Edhe njëherë falenderoj gjithë pjesëmarrësit në procedurë edhe organizatorët e këtij takimi. Faleminderit shumë zonja Sulejmani, krejt në fund për t'i uruar edhe mirë se ardje, ftoj zotrin Luan Latifi për një fjalë rasti në lidhje me rëndësinë në nënshkrimit të këtij memorandumi dhe bashkëpunimet me institucione tjera. Atëherë, përshëndetje për gjithë pjesëmarrësit, përshëndetje për palët nënshkruese të këtij memorandumi. Një falënderim i veçantë për organizatorin D4D dhe partnerët që mundësojnë këtë ngjarje. Ndihem i nderuar që përfaqësoj institucionin, të cilin është pritë shumë ngrohtësisht në për të qenë pjesë e këtij memorandumi. Ne kemi pas bashkëpunim shumë të ngushtë me KQZ-n e PZAP-n edhe me policinë gjatë procesit zgjedhor. Kështu që nënshkrimi memorandumit e konkretizon edhe më mirë angazhimin tonë, ku shpresoj që përfshirja KPM-s, nuk di arsye pse s'ka qenë më herët, por duke pas parasysh që si institucion ne kemi krejon 8 të ligjit për zgjedhjet e përgjithshme ato lokale që ta implementojnë. Sidoqoftë, angazhimi nuk ka mungu, në kemi bo punën tonë gjatë procesit zgjedhor, po shfrytëzoj rastin me i falënderu mediat, sidomos ato të licencuara nga KPM, të cilat kanë kryer punën e vetë në secilin proces zgjedhor, ku përmes shkeljeve të vogla, të cilat nuk e kanë dëmtuar procesin, kanë mbajtë opinionin dhe publikun të informuar. Puna e portaleve që është përmend prej zonjës Pula, mbetet sfidë në nivel global, po shpresojnë që me ndryshime i ligjit, të paktën këto pjesë ku kanë shërbime audiovizive, të kemë paka shumë në regullim. Sa i përket rëndësisë së memorandumit, u tha pothuajse gjithçka, kështu që nuk po marr kohë më shumë. Faleminderit për mikritjen.
Faleminderit shumë zotri Latife, gjithashtu tani falenderoj gjithë institucionet që ishin prezent këtu dhe nënshkruan memorandumin, po ashtu një falenderim të veçantë për bashkëpunimin e vazhdueshëm cilin e kemi bashkë me Institutin Demokraci për Zhvillim. Shpresoj që zgjedhjet e ardhshme dhe ato në vazhdimësi të jenë gjithmonë sa më të mira dhe më kredibile. Me kaq po e përmbyllim, duke ju falenderuar edhe për prezencën e organizatave të shoqërisë civile si dhe media. Krejt në fund, do ju ftoj për një fotografi të përbashkët, por gjithmonë duke mbajtur distancën për shkak të pandemisë. Faleminderit. Thank you.